Intervistë ekskluzive për televizionin Apollon nga Katedralja e Shën Gjergjit në Fier, mitropolitja Apollonisë e Fierit i Mzot Nikolla përcolli një mesazh të veçantë për të gjithë besimtarët ortodoks me rastin e festës së Pashkove. Gëzuar për shumë vjet. Mesazhi i Pashkës dhe ngjalljes së Zotit është gjithmonë triumfal. Krishti me vdekjen e tij dhe me ngjalljen e tij e mundi pushtetin e vdekjes, pushtetin e djallit, i hapi përsëri njeriu dyert e përjetësisë. Ky është mesazhi i madh që përcjell ngjalljen që kremton kisha jonë e shenjtë. Kjo është ngjarja më e madhe në historinë e njerëzimit. Brenda njeriu ka gjithmonë llakëtara të përjetshme. E njeriu gjithmonë, gjithë përpjekja e njeriu, jetën e tij të përditshme, gjithë përpjekja që bën ai është për të jetuar sa më gjatë, sa më mirë. Në besim, jo vetëm jetojmë më gjatë më mirë, por në besim ne fitojmë përjetësinë dhe lumturinë dhe gëzimin e përjetshëm. Dhe kjo realizohet në sajt të besimit tonë në Krishtin, në sajt të ngjarjes së madhe të vdekjes e të ngjalljes së Zotit tonë Jezu Krisht. Falenderojmë Zotin në të botë të azirave që jetojmë sot, me shumë luftra dhe shqetësime në botë, në lindjen e mesit, në vendet tjera të botës. Ku lufta duket sikur përpiqen na heqin paqen, qetësinë, gëzimin. Krishti vjen triumfal përsëri, të thotë që unë jam me ju e do të jem me ju deri në fund të jetës. Do të jem bashkë me ju. Jam bashkë me ju në dhimbjen tuaj, jam bashkë me ju në vuajtjen tuaj, jam bashkë me ju në vdekjen tuaj. Dhe unë kam mundur gjithçka dhe jam triumfal mbi të gjitha këto. Dhe ky është gëzimi dhe shpresa që jep besimi ynë. Falenderojmë Zotin, gjithë besimtarët e Krishterë Ortodoks në mitropolinë tonë të Apollonisë dhe Fierit, kanë bërë të përgatitjet e tyre, qoftë me ndihmat që kanë sjellë për familjet e varfra, qoftë me përgatitjet e tyre shpirtërore, me kreshmën, me lutjet, me ndjekjen e shërbesave. Ju pak më parë pa të ishit të pranishëm për pagëzimin e 3 antarë të rinj, të cilët u bën antarë të kishës së Krishtit. Një gëzim tjetër, të cilën kishim sot. Kështu që përpjekja jonë vazhdon. Drita e Krishtit vazhdon të përhapet në zemrat e besimtarëve dhe kjo na jep shpresë, na jep siguri që besimi do të vazhdojë të jetë i gjallë dhe i pranishëm në jetën e shoqërinë tonë. Dhe kur është besimi është i gjallë dhe i pranishëm, atëherë ne shpresojmë që gjërat do të shkojnë më mirë. Dhe kjo është shpresa, sepse gjërat janë në dorë të Perëndisë, në dorën e Krishtit. E Krishti do të rregullojë gjërat ashtu si do ai, edhe ashtu si di ai. Gëzuar për shumë vjet.